flas me zotin Avni Islami, ekspert sigurie sa i përket vendoreve në Kosovë. Zoti Islami, 17 komuna në balotazh, është më herët si kanë qenë zgjedhjet e shkuara, sa komuna vajtën në balotazh? Përshëndetje për ju dhe të gjitha ata që po na ndjekin në këtë çaste. Për dallim nga zgjedhjet e kaluara ku lëvizja vetëvendosja kishte një numër më të vogël të votuesve 10 komunave, dhe në atë kohë domethënë zgjedhjet e kaluara kishte vetëm Podujevën. Atë dhe tashmë pra e fitoi komunën e Podujevës, mirë po sa i përket numrit të përgjithshëm të votuesve, lëvizja vetëvendosje ka një ngritje të numrit të votuesve në zgjedhjet lokale, pra të nivelit të dytë, në krahasim me atë nivelit qendror, sepse në zgjedhjet e kaluara kishte një disproporcion të lartë mes nivelit qendror dhe atij lokal, sepse në zgjedhjet nacionale pra kishte fituar pa balotazh lëvizja vetëvendosje, ndërsa në zgjedhjet lokale, pra në përgjithësi, nuk kishte treguar një rezultat të dukshëm, ndërsa duke krahasuar zgjedhjet para 4 viteve dhe të këtyre zgjedhjeve vret një ngritje e votuesve ndjeshëm të lëvizjes vetëvendosje dhe vret, pra kemi 12 komuna ku kemi balotazhe dhe përveç që komunës së Podujevës dhe Kamenicës dhe Shtimës, pra pret që lëvizja vetëvendosje, pra e cila ishte për 4 vite në pushtet, të lëvizë dhe më tepër dhe të marrë komunat e tjera. Dhe për dallim nga zgjedhjet e para 4 viteve, unë duhet të përgëzoj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, si dhe institucionet përkatëse të cilat kanë treguar vullnet të mirë dhe pjekuri politike dhe demokraci të vërtet, kur nuk ka pasur ndonjë incident që do të mund ta veçoja, dhe kjo e bën, sipas mendimit tim, Kosova, sa i përket zgjedhjeve, është model për Ballkanin Perëndimor se si duhet të bëhen zgjedhjet. Si ta lexojmë deklaratën e zotit Kurti, ku thotë raportimet për exit pollet për Mitrovicën të hetohen? Është një deklaratë e kryeministit në detyrë, secili ka të drejtën që të jap mendimin e vet, dhe vërtet ishte interesant nga 57% parafërsisht ishte fitoria në favor të Partisë Demokratike, ndërsa kur u bën numrimin nga ana e KQZ-s, dolën që të jenë diferenca vetëm në 0.8% ose më pak se 200 vota. Dhe matjet që bëhen nga organizatat jo qeveritare, unë nuk mendoj që ka pasur ndonjë ndikim negativ, mund t'ja huqin, është interesant se si është mundet që t'ja huqin as tepër, sepse ta marrim shembull në Podujevë, si vlerë krahasuese, exit polli kishte dalë me 51.5%, ndërsa në fund, pas numrimit nga ana e KQZ-s, doli që të jetë 53.9%. Pra nuk ishte marzha rreth 2% e gabim, mund të jenë, birë, po vërtet është interesant se si ka mund që t'ja huq as tepër në Mitrovicën e Jugut. Pra, unë nuk kam koment, sepse nuk kam marrë me analizat të tilla, mirë po që të hetohet, unë nuk kam koment. Cilat janë rezultatet në Prishtinë aktualisht? Është gara më interesante në nivel lokal se duket po bëhet në komunën e Prishtinës, ku është kryeqendra e Republikës Kosovës, dhe të 3 kandidatët, pra të 3 partive më të mëdha të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të vetëvendosjes dhe Partisë Demokratike. Dhe të 3 kandidatët kanë treguar një kulturë politike edhe në debatet e fundit kur u përballën të 3 këta kandidatë, ishte jashtëzakonisht interesante se që të 3 treguan vizion të qartë për qytetarin, por edhe treguan pra kulturë politike dhe demokraci, dhe të 3 i prezantuan vlerat e tyre. Prandaj këto 3 përfaqësues të këtyre 3 subjekteve politike donin të jenë të suksesshëm, mirë po jo edhe pa balotazh. Dhe gara më interesante do të bëhet pikërisht në Prishtinë dhe në Mitrovicë. Mendoj këto 2 qytete do të jetë gara më e ngushtë dhe të dy subjektet politike të këtyre 2 komuna, pra në Prishtinë dhe në Mitrovicë do të jetë garë fuqishme dhe të dy do të përpiqen që të marrin këto 2 qytetet. Për të dyja këto subjekte politike, pra për Mitrovicën, Partia Demokratike e ka dhe kishte
në pronësit vetëm, pra ajo ka udhëhequr deri në këto zgjedhje, pra në mandatin e fundit, dhe lëvizja vetëvendosje në krye me zotin Albin Kurtin do të përpiqet që ta rimarrë pushtetin atje, sepse ka investuar shumë dhe institucionet e Republikës Kosovës të nivelit qendror kanë qenë aktiv, jo vetëm në komunën e Veriut, por edhe në komunën e Jugut, prandaj që të jetësoj projekte të mëdha, pra mega projekte tash në këtë mandat, duke pasur parasysh që është fituese e zgjedhjeve nacionale, unë besoj që do duhet ta udhëheste edhe komunën e Jugut dhe të jetë më afër si institucionet të nivelit qendror që të realizoj projektet e saj dhe të ruaj edhe sigurinë me të dy komuna, pra në Jug dhe në Veri, sepse kjo ndarje faktikisht është si çështje politike, sepse Veriu Kosovës dhe Jugu janë një komunë një dhe e pandarë. A mendon se do të kemi një bashkim të opozitës përballë vetëvendosjes në balotazhin e Prishtinës? Është interesant që unë mendoj që në komunën e Prishtinës do të vendos qytetari, dhe kur kihet parasysh që komuna e Prishtinës graviton afër me komunën e Podujevës dhe pjesa dërmuese e qytetarëve Prishtinas vijnë nga treva e Podujevës. Dhe fitoria në komunën e Podujevës besoj që do të ndikojë drejt për së drejtë edhe në rezultatin e komunës së Prishtinës, dhe unë pres që lëvizja vetëvendosje të dalë para, pavarësisht se në renditjen e saj është e dyta, por besoj që a mund të rekuperoj lëvizja vetëvendosje rreth 20 pikë përqindje, pasi zoti Çeku është rreth 15 deri në 20 pikë mbrapa zotit Rama, i rekuperon dot në balotazh? Ngjashëm kishim edhe para disa vite më parë, kur zoti Isa Mustafa kishte deklaruar se unë do ta fitoj me dorë në xhepa Prishtinën, dhe pikërisht në atë kohë kishte fituar Shpendameti, i cili parafërsisht ngjashëm ishte diferenca mes dy subjekteve politike. Është vetë qytetari, por edhe mund të ketë edhe ndonjë marrëveshje politike, po unë besoj që qytetarët kanë pjekuri politike dhe vetëdijsim të lartë, dhe unë pres që lëvizja vetëvendosje ta fitoj Prishtinën dhe komunën e Mitrovicës. Pse ka uljet numrit votuesve në Kosovë? Është krejt mendim personali imi që me të vërtet votuesit në vendin tonë, në Republikën e Kosovës, janë të lodhur nga zgjedhjet, dhe pra kemi një kohë të gjatë ku ende nuk janë konstituuar institucionet e Republikës Kosovës, pas një periudhe bukur të gjatë, vetëm pas një vendimi të gjykatës kushtetuese u kompletu Kuvendi i Republikës Kosovës, dhe tash që nga dita e shtunë ka filluar numërimi i 15 ditëve ku i jepet mandati kryeministrit në detyrë zotit Albin Kurti që ta formoj qeverinë. Dhe unë pres që të formohet qeveria mrena 2 javëve, sepse përndryshe do shkojmë prapë në zgjedhje. Pra qytetarët janë të lodhur nga zgjedhjet, pra një herë gjatë zgjedhjeve nacionale, pastaj një pritje bukur e gjatë që të formohen institucionet kredibile të Kosovës, të nivelit qendror, dhe tash prapë patëm zgjedhje lokale, dhe droja është që nëse nuk formohen institucionet e Republikës Kosovës të nivelit qendror mrena 15 ditë, prapë do të shkojmë në zgjedhje. Kjo është një ngarkesë bukur e madhe për vetë qytetarën e Republikës Kosovës, dhe unë mendoj që kjo është arsyeja kryesore pse votuesit ka rrëmjet votuesit në përzgjedhje. E kuptoj. Për të ndalur pak tek komunat me shumicë serbe, duket se serbët kanë rimar komunat të cilat i braktisën, po e themi në thonjza, në zgjedhjet e shkuara. Si e sheh këtë proces? Normal që do të ndodhte, apo ka pasur manipulime, apo pa rregullsi? Çfarë ka ndodhur në komunat me shumicë serbe? E vërtetë është, dhe dua të shpjegoj për opinionin e juaj, të cilët po na ndëgjojnë, se lista srpska është formuar ekskluzivisht si subjekt politik nga ana e Aleksandr Vučićit. Dhe i tërë potenciali dhe investimi i qeverisë serbe në krye me Vučićin e ka bërë pikërisht në listën srpska, sepse këta kanë qenë dhe janë të ndëgjueshëm, dhe asnjë veprim ose mos veprim nuk e bëjnë pa lejen dhe miratimin e Aleksandr Vučićit. Më kujtohet para këtyre zgjedhjeve kur ish kryeministri Ramush Haradinaj
mori mandatin për kryeministër, është dashur që të pritet lista sërbska të vjen nga Beogradi, sepse atje kishte marrë instruksionet që të vije ti bashkohet ose ta votoj kryeministrin atë kohë, zotin Haradina, apo mos ta votoj. Dhe ndikimi i listës sërbska tek qytetarët është bukur i madh. Prandaj mendoj se ikja nga e përgjegjësisë së serbëve lokal me urdhër të Aleksandar Vučićit ju ka kushtuar. Prandaj këto zgjedhje kanë qenë të mobilizuar mirë, pastaj lëshimi i parave për serbët lokal dhe në anë tjetër friga, pasiguria dhe shantazhet e veç qytetarët lokal serb e kanë bërë veten dhe tashmë si ka shantazhuar Beogradi serbët e Kosovës? Si i ka ndihmuar me para Beogradi serbët e Kosovës? Ajo gjen forma dhe mënyra të ndryshme që t'i mbaj në duar të veta, sepse vetëm para disa dite Aleksandar Vučići i ofroi 400 vende të punës, pra për 400 familje. Dhe parat të cilat i deponon brenda territorit të Kosovës, ato nuk hyen në mënyrë legale, ato vijnë ilegalisht. Dhe kjo e bën vetën, sepse ata qytetarë të cilët nuk i bindën urdhrave të Aleksandar Vučićit ose ato familje, ato janë të prirë që të ndëshkohen. Pra ndëshkimi i tyre vjen, për shembull, e u ndalon që të hyjnë tek familjarët e vet ose tek shtëpitë e tyre në Republikën e Serbisë, ata mirën nga bija serbe, rrafën maltretohen, pra janë në një pozitë jo të mirë. Prandaj ata edhe në mënyrë masive e kanë votuar listën sërbska, jo mendoj se pjesa dërmuese jo nga dëshira për shkak të frikës dhe pasigurisë. Dhe unë mendoj që tash pas marrjes së këtyre komunave nga ana listës sërbska, kushdo që e formon qeverinë e Kosovës do të ketë goxha shumë, do të ketë sfidë, sepse institucionet lokale ka mundësi dhe do të përpiqen që ta sfidojnë nivelin qendror. Mirë po, gjendja e cila ka qenë para 4 viteve asnjëherë më nuk do të ndodhë, sepse më nuk kemi barikada, më nuk kemi tabela servis, më nuk kemi bankat të servisë të cilat kanë operuar në Kosovë, tashmë nuk kemi laboratorët të drogës të cilat kanë gjeneruar miliona e miliona euro për qeverinë serbe dhe për kriminal, pra është një gjendje krejt tjetër dhe unë nuk pres që të ketë ndonjë sfidë edhe pse tashmë kanë fituar pra. Zoti Islami, ndërsa u braktisën më herët komunat nga serbët e Kosovës, pati gjithashtu braktisje edhe të posteve të policisë. Çfarë po ndodh aktualisht me patrullimet në zonë? Ministri ka reaguar më herët edhe zoti Zveçla për këtë lloj rasti. Çfarë po ndodh aktualisht me punojësit e policisë serbe në zonat me shumicë serbe? Ka patrullime të përbashkëta apo mund çfarë? Në fakt pjesa dërmuese e atyre policëve të cilat e kanë lëshuar vendin e punës, e të cilët në fakt ata nuk mund të kthehen, sepse ata në mënyrë vullnetare kanë lëshuar vendin e punës dhe gradualisht në vazhdimsi duke konkuruar në për konkurse, policët të tjerë lokal janë plotësuar me vendet të reja të punës, pra me uniformën e policisë të Kosovës dhe patrollët e tilla do të ketë në vazhdimsi edhe në të ardhmen, edhe në të tashmen, por edhe për një kohë gjatë do të ketë patrollët përbashkëta. Ndërsa për sigurinë kuptohet garancia e sigurisë tek ne është Policia e Kosovës me planin operativ të ndryshme. Unë besoj që çdo gjë do të shkojë në rregull. Pavarësisht që mund të ketë ndonjë tendencë tashmë nga institucionet lokale që kanë dalë, për shembull kryetari i komunës, sepse nuk duhet harruar që kryetarët të komunave në vendin tonë kanë kompetenca bukur të mëdha, ngjashëm sikur tek sistemet presidenciale ku ka kompetenca të mëdha kryetari, por unë po flas për nivelin lokal. Por në nivel lokal, kryetari i komunës ka kompetenca bukur të mëdha. Mirë, po asnjëherë nuk mund që të bëjë diçka që bie ndesh me nivelin qendror, pa me Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Prandaj këtu është edhe poenta se pse po kërkohet me ngulëm nga ana e qeverisë serbisë
asociacioni komunave sërbe, që të zerohen kompetencat, që të mos ketë kompetenca aktualisht, të nivelit në qoftë se kemi në një komunë me shumicë serbe, kemi tashmë një kryetar i cili është i pakicës serbe, rikthen dot në punë policët serb të cilët lanë vendin e punës më herët? Ka fuqi ta bëj? Jo, nuk ka fuqi sepse pjesëtarët e policisë Kosovës i nënshtrohen një konkursi, të cilët ata duhet ata më të mirët që të konkurrojnë dhe të jenë pjesë e policisë Kosovës, dhe ajo është çështje ekskluzive e Ministrisë së Punës të Brendshme dhe jo e nivel lokal. Prandaj prapë ndërlidhen se çfarë kompetencash dhe çfarë do të bëhej me shtetin e Kosovës nëse formohet asociacioni i komunave serbe. A pati probleme zgjedhore, pati incidente? Jo, unë i përgëzoj edhe një herë pra votuesit e Republikës Kosovës, edhe mbarvajtësit pra policinë e Kosovës, të cilët kishin një plan operativ, mirë po për fat mirë nuk ishte ndonjë rast që duhet veçohet ose që të ceket, sepse gjithçka ka shkuar në rregull. Dhe edhe një herë po ritheksoj se Kosova do të ishte model për Ballkanin Perëndimor se si duhet zgjedhen vota në mënyrë plurale dhe demokratike. Po pjesëmarrës vëzhgues të huaj? Kishte pjesëmarrës, nëse unë nuk gaboj, sepse nuk e ka mund ta përcjell e gjithë situatën, por ka pasur në për çdo vend votim kanë qenë komisionerët, kanë qenë vëzhgueset të subjekte të organizatave qeveritare, por edhe organizata të huaja të cilët i kanë monitoruar zgjedhjen, dhe deri më sot nuk është raportuar asnjë rast se dikun ka hasur një keqpërdorim të zgjedhjeve. Zoti Islami, për ta mbyllur së bashku, kur do të mbahet balotazhi? Balotazhi do të mbahet këtë muaj me 26 tetor. Me datë 26 tetor? Po. Faleminderit.